Hani, pini dhe rëmbeni, bushni gjepe, bushni arka, të pa brek ju gjeti dreka, milioner ju zuri darka. Hani, pini dhe rëmbeni, është koha e qakenjve. Hani, pini dhe rëmbeni, është bot e maskarenjve. Hani, pini, vidhni, mblidhni, gjithë aksione, monopole, në përbanka, në nënshkrim, i zotrisuaj vlen milione. Në Shqipëri, politikanët përdorin si armë mashtrimin dhe manipulimin e opinionit publik për të qëndruar në pushtet. Këta thonë, ne jemi të zgjedhur dhe Zotit. Nuk ka parti tjetër, thotë, to janë, o unë o i tjetëri. Gënje njëri, gënje tjetëri. Në këtë lloj loje, gol bën ai që mashtron në mënyrë më të suksesshme. E pavërteta është një mask që është përdorur gjithnjë dhe do të vijojë të mbulojë fytyrat e politikanëve tanë. Verifikimi i deklaratave dhe premtimeve politike në vendet demokratike është kriteri kyç që përcakton fatin politik të një shtetari. Në Shtetet e Bashkuara, programet e veçanta televizive i dedikohen pikërisht këtij standardi, duke detyruar politikanët që të maten përpara se ata të flasin dhe të jenë të kujdesshëm kur premtojnë apo bëjnë deklarata publike. Në sitën e verifikimeve nuk bën përjashtim as zyrtari më i lartë i Shteteve të Bashkuara, presidenti. The debt by over $5 trillion and would. Në Shqipëri, ky model ka nisur nga një portal online, faktoje.al, ku i referohet kryesisht deklaratave të bëra në parlament, premtimeve gjatë fushatave elektorale, konferencave për shtyp, intervistave të transmetuara në media dhe i teston ato për vërtetësi dhe saktësi. Projekti Faktoje.al është një projekt i cili e nisi dhe vazhdon të funksionojë me qëllimin për të sjellë një formë të re të gazetarisë shqiptare, është gazetaria Fact Check. Deri më sot, një politikan shqiptar mund të flasë të pavërteta, të mashtrojë, të manipulojë, të tjetërsojë dhe publiku të mos kuptojë asgjë. Ne jemi të gjithë koshient që besimi i publikut ka humbur le të themi tek politikanët pikërisht për gënjeshtrat që ata thon, pikërisht për deklaratat e pavërteta që japin her pas here. Përfaqësimi politik është një lloj kontrate që unë që e quaj veten politikan duhet të të përfaqësoj ty. Dhe ne bëjmë një kontratë. Dhe në bazë të kësaj kontrate është premtimi. Premtimi që unë bëj ty. Normalisht mbi këtë premtim, se premtimi mund të bëjnë gjithë, mbi këtë premtim unë investoj edhe integritetin tim. Ky proces, që është procesi i përfaqësimit politik, është dëmtuar në një mënyrë të pariparueshme. Psikologu amerikan Christopher Hayat është autori i një libri me titull Të mashtrosh është njerëzore. Sipas tij, gjatë vëzhgimeve eksperimentale në psikologjinë kognitive, çdo njeri gënjen që nga mosha 2 vjeç e deri në ditët e fundit të jetës së tij. Por, ndryshe nga njerëzit e thjeshtë, mashtrimi nga një politikan sjell dëm dhe pasoja për të gjithë shoqërinë. Mashtrimi duket se është pothuajse një kërkesë e domosdoshme, gati një job description për një politikan që kërkon të zgjidhet në krye të një institucioni ose në organe vendimarrëse të shoqërisë. Dotohemi që për gjithë familjarët taksën e energjisë do ta ulim në 6% për familjarët. Këto 2 shtete të mund të garantohet jo vetëm furnizimi me energji elektrike i familjeve dhe i bizneseve. Saliu ka premtuar qytetarëve 6% të VSH për energjinë dhe ajo ka bërë 20%. Ne mendojmë se shifra 6% është jo vetëm e mundur, po e domosdoshme për ta lehtësuar barën e rënd të faturës energjisë në çdo familje. Premtimet në politik janë pjesë e procesit
të marrëdhënieve midis elektoratit dhe politikës. Këtu ne kemi edhe atë që quhet propagandë. Propagandë që bëhet në mënyrë të drejtë për drejtë në mitingje elektorale ose nëpërmjet mediave të cilët administrohen nga vetë politikanë. Politikanët kanë nevojë të mashtrojnë sepse nuk mundet të qeverisin në mënyrë popullore, domethënë nuk mundet të qeverisin për interesat e shtresave të gjera të popullsisë. Mirë, meqense për fat keq, ata ende për fat keq në thonjza, ata ende duhet ta marrin pushtetin prej votave të njerëzve, ata do të preferojnë ndoshta një lloj oligarkie kështu të hapur ku zgjidhin njëri tjetrin. Atëherë për të përputhur, le të themi, faktin që populli voton, mirë ata nuk qeverisin në emër të popullit, duhet thjesht të mashtrojnë. Asnjë vend demokratike nuk e ka këtë defekt. Kjo është një marrëzi, por e pranon populli. Mashtrimi klasik i një politikani nis përgjatë fushatës elektorale dhe kjo ndodh në të gjithë botën. Në vitin 1988, gjatë fushatës elektorale për postin e presidentit të Shteteve të Bashkuara, George Bush premtoi se nuk do të rriste taksat me shprehjen e tij të famshme: "Lexoni buzët e mia, nuk do të ketë asnjë taks të re." Read my lips. No new taxes. Por ky premtim rezultoi mashtrim që në vitin e dytë të presidencës së tij. A e pat se si goditi një gjyqtar i panjohur dekretin presidencial në Amerikë? Maregon, që i prishi programin e tij. Ai e kishte premtuar atë në popull. Normal, bravo qoftë. Po ishte shkelë ligjit. Një gjykatë mori e flaku. Trumpi vërtet premtoi gjëra që duken si absurde dhe janë populiste. Por ai po përpiqet t'i mbajë ato. Sepse edhe një vend si Amerika që zgjedh një Trump, premtimi politik është shumë i rëndësishëm. Nëse marrim shembullin e Shqipërisë, duhet të risjellim në vëmendje premtimet elektorale të vitit 2013 dhe vitit 2015. Pasi në vitin 2017, si rrallëherë, politikanët u zgjodhën pa premtuar asgjë. Kryetari i opozitës në atë kohë, Edi Rama, renditi një sër premtimesh, kryesisht me karakter ekonomik. Por që sot e kësaj dite, jemi në mandatin e dytë qeverisës dhe ende nuk janë mbajtur. Do ta heqim taksën 20% për bukën, do ta heqim taksën 20% për qumshin, do ta heqim taksën 20% për vezën, për mielin, për vajin, për sheqerin dhe për orizin. Do ta heqim taksën për ilaçet, e ka vënë edhe ilaçet, doktor. E ka vënë edhe ilaçet, nuk i mjaftonin. Ka premtime të cilat janë si premtime në erë, më premtime, le të themi, shumë përgjithshme, të cilat është edhe kollaj të gënjesh. Ne jemi bërë gjithë pjesë e kësaj loje ku ata bëjnë sikur premtojnë dhe ne bëjmë sikur po i votojmë. Do t'i çbëjmë ato koncesion që kanë transferuar të drejta në mënyrë korruptive, që kanë cënuar sigurinë e shërbimeve në të gjitha kuptimet dhe nuk kanë plotësuar detyrimet ligjore dhe kontraktuale. Për ne s'ishte as e besueshme dhe as e bujshme, sepse praktikisht mënyra se si u konceptua. Shqiptarët nuk i besojnë premtimet, por nuk akuzojnë për premtime. Boshe. Pra është një fajsi bilaterale. Edhe ata që e bëjnë dhe ata që nuk kërkojnë përgjegjësi. Pasi vjen në pushtet, sindroma e premtimeve të pambajtura prek edhe ministrat apo kryetarët e bashkive. Gati dhe projekti për restaurimin dhe ndriçimin e Kalas së Libovës, një tjetër monument kulture shumë i rëndësishëm, të cilën duan ta kthejmë në një qendër atraksioni brenda një projekti më të madh që ne kemi quajtur itinerari i kalave të Gjirokastrës, ku në qendër sigurisht është kalaja e Gjirokastrës, kalaja e Kardishit, kalaja e Libovës, do të vazhdojmë më tej me kalan këtu në Labor. Për çdo që ndoshta nuk është i qartë nga ajo që kam thënë deri tani, le ta them qartë tani e për herë. Ndërtime tek diga nuk do të ketë. Pik. Pik. Dhe nuk më intereson fare. Nuk më intereson fare. Se çfarë mund të gatuaj një gjykat.
se sa mund të ndohen gjyqtarët. Po përfundojmë dhe studimin e fizibilitetit për aeroportin e Sarandës, që do të jetë dhe ky një nyje tjetër e rëndësishme turistike, kuptohet, aeroport turistik që do të shërbej pjesës jugut të vendit dhe zonës së Sarandës, e cila është një zonë e cila ka një intensitet shumë të lartë turizmi dhe kapacitetet sa vjen e shtohen. Ekziston një dallim mes mashtrimeve të politikanëve që gënjejnë me vedije, duke bërë premtime realisht të pamundura, dhe atyre premtimet e të cilëve nuk arrijnë të përmbushen dot apo nuk përmbushen plotësisht brenda një periudhe të caktuar. Çdo çift i ri që do martohet do të jetë njëri prej tyre patjetër në një punë të mirë. Një nga pikat e programit tim është që pajova nga komunë të kthehet në bashki. Dhe stadiumi i ri me ndriçim për Peqinin. Ndërtimi i Akademisë Futbollit Shkumbini. Televizioni Shkumbini Channel sipas modele më të mira Milan Channel, Inter Channel dhe kështu me radhë. Dhe pika e fundit, binjakëzim me ekipin e Lazios. Një premtim që ka përcente çdo imagjinat dhe pamundësi për të realizuar, ishte ai i ish kryeministrit Sali Berisha, i cili në fushatën zgjedhore të vitit 2013 deklaroi liberalizim të vizave me Shtetet e Bashkuara brenda 4 viteve të ardhshme. Me reforma të thella do heqim vizat me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Dhe ju do lëvizni të lirë në parë botën, të gjitha ngjarjet e mëdha të integrimit, propozimi për status të vetit kandidat, vetëm me emrin e Partisë Demokratike. Jo vëllezër, ne nuk kemi qenë 22 vite në pushtet, ne kemi njohur pushtetin dhe opozitën. Pikë së pari, kjo fyen popullin, ose shoqërinë të cilës i drejtohet. Është fyerje e madhe. Se thot këta duhen gënjur. Këta janë. Kështu tha Enver Hoxha, edhe me radhë këta të tjerë. Po të mos gënjeni, çfarë do thoshin? Imagjinoni se një politikan ngri nga gjumi, ma gjep sulbisi. Edhe të thoshte të vërtetën, ç'do thoshte njerëzve. Do të thoshte që ne po punojmë ditë e natë që pasurojmë vetë, pasurojmë klientët tanë. Politikanët gënjejnë sepse besojnë se risku që ata marrin mbi vete, duke thënë të pavërteta dhe duke bërë premtime që nuk mund t'i mbajnë, ja vlen përballë privilegjeve që u jep pozita e fituar. Energjia është ulur për familjarët e shritur për biznesin është vërtet. Por hapasami, se nuk mund të bëjmë dot gjëra për një hapasami. Tash do të fillojmë të lidhim këto pika. Taksa e turizmit u bëgjash tani dhe kemi praktikisht më të ultën. Po kështu, duhet bërë dallim mes politikanëve që gënjejnë për të zgjedhur dhe atyre që vazhdojnë të gënjejnë edhe pas janë zgjedhur. Përgjegjësia morale e këtyre të fundit është sigurisht më e madhe. Arben Ahmetaj është rasti më tipik i një politikani që ka mashtruar pasi u zgjodh ministër i financave, duke trullosur jo pak herë publikun me shifrat e punësimit. Në 4 vitet e fundit janë krijuar në ekonomi 260.000 vende të reja pune, janë duke ju referuar borderos së tatimeve, listë pagesës, kontributi nga taksat vendore, kjo për arsye se të ardhurat nga taksat e tarifet e pushtetit vendor gjatë këtij viti janë rritur dukshëm në krahasim me parashikimin. Ne sot jemi mbi 300.000 vende të reja pune të krijuara. Ne sot jemi mbi 300.000 vende të reja pune të krijuara. Janë 300.000 vende pune në ekonomi, po pse bujësia që ka jashtë ekonomisë? Pra, 183.000 vende në sektor. Lajmi tjetër shumë i mirë është ulja rekord e papunësisë për të gjitha vitet e tranzicionit, pra 12.5%. Statistika e uljes së punësimit e rekorduar, e shënuar në mënyrë të saktë
sot jemi në nivelin më të ulët historik të papunësisë në Republikën e Shqipërisë. E mbyllët mandatin me 423.000 vende pune. Ne e mbyllëm mandatin e parë me 660.000 vende pune. 37% e vendet e punës u krijuan në 4 vite. Është shumë? Patjetër që nuk është shumë. Po shpëtimi nuk është ndihma ekonomike. Shpëtimi është punësimi. Dhe të gjitha reformat që ne ndërmarrim janë në favor të rritjes ekonomike dhe të punësimit. Dhe këtu kemi nevojë të themi njëri tjetrit në sy. Ndodh që pas shumë mashtrimeve, Ametaj, por dhe politikanë të tjerë, reken të tregojnë të vërtetën, vetëm kur në duar ka ndonjë dokument zyrtar. Janar shkurt për vitin 2018, janë krijuar në total 4.242 ndërmarrje. Të rritura me 12% dhe importe të rritura me 8%. Dhe rritja e importit të makinerive dhe pajisjeve vazhdon dhe këtë vit me 28%. Hajde ta diskutojmë sa të doni. Patjetër që një qeveri ka gabimet e veta. 15.000 familje, të cilat më parë trajtoheshin me ndihmë ekonomike të pjesshme, sot përfitojnë ndihmë ekonomike të plotë, deri në 18.000 lekë muaj. Dhe në bazë të kritereve, ndihma ekonomike sot shkon deri në 110.000 lekë muaj. Prokurori i përgjithshëm i përkohshëm nuk ka të drejtë të emërojë dhe as të shkarkojë drejtues prokurorie. Neni 160 i ligjit për statusin e gjyqtarëve dhe prokurorëve ja ndalon prokurorit përgjithshëm përkohshëm që të marrë vendimin që ka marrë sot. Ky është një vendim i paligjshëm, për cilin prokuroria Edi Ramës do të mbajë përgjegjësi personale dhe ligjore. Janë 10.063 familje që kanë përfituar për herë të parë ndihmë ekonomike, të cilat deri dje përjashtoheshin vetëm për shkak të gropave dhe shtigjeve të mbyllura të skemës së vjetër, e cila ishte. Ndërkohë, politikanë të tjerë mund të jenë qartësisht të lexueshëm në gënjeshtrat që artikulojnë, dhe as pak interesant për ata që i dëgjojnë. Ju e dini shumë mirë që në 4 vitet e fundit mbi 300.000 shqiptar nga mosha 18 vjeç deri në moshën 40 vjeç janë larguar nga Shqipëria për të mos u kthyer më. Pra është një gjendje alarmante, është një gjendje e cila është në kufit e intolerancës, të cilat nuk mund të tolerohen më. Prandaj edhe qendrimi ynë si Lëvizje Socialiste për Integrim. Asnjë plazh nuk do të lejohet të funksionojë në vitin 2018, qoftë se s'ka personel e trajnuar për ndihmën e shpejtë, për të veshur ashtu siç duhet. Për të vendosur kryetarët e bashkive, ku do të jenë zonat që do të lejohen zhurmat dhe ku do të jenë zonat që do të lejohen ato mjetet e plazhit. Ju garantoj dhe për të janë të gjitha faktet, se vllai im jo vetëm për asnjë çast nuk ju fsheh hetimit dhe gjykimit, por në mënyrë të vazhdueshme ka kërkuar të marrë pjesë në gjykimin e kësaj çështje në të gjitha nivelet e gjykimit. Edhe pse vendimi përfundimtar ka vite që është në fuqi, vllai im asnjëherë nuk fsheh autoritetin. Asnjë veprim imi, jo vetëm sot si ministër, por dhe më parë, nuk ka krijuar imunitet. Bashkia Kavajës është bashkia numër 1 në mikpritjen e turistëve të huaj. Të huaj ka numrin më të madh të shtretërve në Shqipëri për pritjen e turistëve të huaj. Kemi suedez, norvegjez, nga agjencinë Apollo, i presim këtë vit në 2 komplekse shumë Ju jeni bashkia me numrin më të madh turistëve të huaj? Më të madh të turistëve të huaj dhe zoti Klosi këtu mund ta konfirmojë. Aty ku populli është popull nga stresat e gjëra shoqërore, është më i organizuar, më i vetëdijshëm, sigurisht është më e vështirë të gënjesh, është më e vështirë të mos i mbash premtimet. Por që këta gënjejnë nuk diskutohet gjithë ditën. Ka nga ata politikanë, të cilët e besojnë realisht atë që po thonë, qoftë kjo edhe një gënjeshtër. Nëse një nga gjërat që do them tani nuk është e vërtet, unë jam dorëheqës sekretar bashkie. Çmimi i ujit në Tiranë është 65 lekë për metër kub. Çmimi i ujit në Kamës, në Bathore, në Paskuqan, në Babru, pra në zonën më të varfër të qendrës Shqipërisë Qendrore, është 67 lekë
plus 200 lek kanalizime Afrofe. Të mora një lumë në ndanë, ne dhe Bathoren dhe Kamzën. Ati është 80% e popullsisë në ndihmë ekonomike. Tu është 80% e popullsisë së punësuar. Nuk po ta krahasoj me Durrësin, që është mbi 100 lek, nuk po ta krahasoj fare me Pogradecin me Korçën, që është 190-120 lek për metër kub. Sot, e Tiranës, ky ke bashkë me çmimin më të ulët të ulët. Sigurisht, kur ishte komplet falas, ti të dy e burra, ruan e gjithë. Ujë aq lirë ti në çerni as nuk të dhëm fare, sa të bësh shkumën e sa të marrësh kone. Po pe dikë që flet jashtë momentit konceptual dhe nuk koncepton asgjë, ky flet sallat fjalësh. Erioni nuk konceptualizon. Erioni flet si pastor. Me këta mpushtet janë mbyllur 82.000 biznese. Me këta mpushtet, mbi 350.000 shqiptarë kanë praktikisur vendin, 150.000 prej tyre kanë kërkuar azil, 200.000 tjerë kanë aplikuar për llotarinë amerikane. Me këta mpushtet. Shpeshherë nuk nisen nga gënjeshtra. Shpeshherë nisen sepse e konsiderojnë të barabartë të vërtetën me të gënjeshtra. Nuk i din fare dallimin midis tyre. Një tjetër formë e mashtrimit ose manipulimit është kur një politikan bën një premtim që nuk varet tërësisht nga ai. Hapja e negociatave është përsëritur disa herë nga kryeministri Rama që nga viti 2015. Por ky është një proces që varet edhe nga faktorë të jashtëm, pasi janë vendet anëtare të Bashkimit Evropian që vendosin për këtë çështje. Që viti i ardhshëm do të jetë viti i hapjes negociatave për antarësimin të Shqipërisë. Ne jemi plotësisht dakord, të paktën në këtë spektër. Kjo është absolute që kjo duhet ndodhi brenda këtij viti. Brenda këtij viti ne duhet patjetër që ta marrim atë që na takon. Na takon. Nuk është problemi se po na japin një gjë që e kanë ata, edhe hajde na ama na jepni. Jo. Kjo ne na takon. Ne këtë e kemi arritur me shumë mund. Unë mendoj që gënjeshtra, pra premtimet e rreme, ndodhen thjesht për inerci. Është një mënyrë për të mbushur kohën. Qose do dalësh para njerëzve, do të thuash diçka. Do të keni parasysh një gjë? Profesioni im më thot që ka shumë njerëz që pranojnë më mirë gënjeshtrën se të vërtetën. Ndonë se jemi mashtruar nga politikanët sistematikisht këto 28 vitet e fundit. Faji mbetet edhe tek qytetarët, të cilët shpesh janë viktima të naivitetit politik, të deficiencave morale dhe të verbërisë, me të cilat u shkojnë pas politikanëve gënjeshtar e të korruptuar. Partitë politike sot, politikanët kryesorë kështu me radhë janë aq larg, janë gati në një botë tjetër, që janë dy botë brenda një territori, saqë e vetmja gjë që i lidh me popullin është mashtrim. Kur unë shpjegoj pse të tjerët janë pesimist, janë inaktiv, janë indiferent, nuk hedh gurin mbi popullin, por them, këta nuk ka gjë, këta ndodhen në këto rrethana dhe për këto rrethana do të jenë në një situatë inaktiviteti. Dëgjojeni se si ja bëjnë analizën Stalinit dhe Hitlerit. Të dy, thonë këta historianët modern, ka për një defekt të popujve të tyre se edhe rusët, edhe gjermanët, më shumë ishën të prirë të besonin dhe të entuziasmoheshin nga një gënjeshtër e madhe, se sa një e vërtet brenda saj. Me zgjatjen e pushtetit, vesi i mashtrimit, sa vjen e përforcohet tek përfaqësuesit e popullit. Ministrat thonë më shumë gënjeshtra, dhe ndonjëherë ata nisin të besojnë edhe vetë këto deklarata të rreme, të cilat në fakt po përdoren për t'ia shitur qytetarëve si të vërteta. Sot që flasim, përmbytjet, ato pak përmbytje që kanë ndodhur, nuk kanë ndodhur për shkaqe të shkarkimit të ujrave nga kaskada, më shumë janë përmbytje natyrore në ato fshatra që kanë ndodhur, por nëse do të ketë shkarkime të mëtejshme, edhe nëse do të ketë një përmbytje, impakti do të ketë jashtëzakonisht i vogël. Po mos harrojmë që ka një rregullore që menaxhon kaskadën, ka një mirë administrim që do të thotë prurja natyrale është dy fish i asaj që po shkarkohet sot. Kjo duhet të kuptojmë. Pra, natyra sjell 2500 metër. Po, i mora mbetet, i hypëm në skaf, i qua në landfill. Ja ku i ke kaq shumë veta që kanë marrë, ja ku i ke kepin e rëdot. Ishte një operacion fantastik me çështjen civile.
I qonë në landfillin e Durrësit. Të bëjmë pastrim. Pastrimi ka qenë shtunë e djetë. Gjatë gjithë javës jemi marrë me operacione se që të bëjmë. Kemi evidentuar në gjitha të 61 bashkitë të vendit. Kemi dhe incentiva financiar për mjek të cilët pranojnë të shkojnë nga spitali universitar në spital rajonal. Kjo skem ka funksionuar, por jo aq sa ne prisnim. Ndaj ne do të rrisim, do të përkrahim rritjen e këtij incentivi financiar në mënyrë që ne të plotësojmë ato nevoja që kemi edhe për ne. Edhe deputetët e rinj që shkelin për herë të parë në parlament, mësojnë fillimisht si të mashtrojnë opinionin publik, për të qenë avangard me kolegët e vjetër. Sigurisht varfëria në 2012 kishte arritur kulmin edhe për shkak të krizës, jo vetëm për shkak të keqeverisjes tuaj, por faktet janë këto. E dini që shifra e papunësisë tani është më e ulta 13.4, është kthyer në kohën e para krizës. Po ju, a janë këto fakte? Referojuni këtyre. Sot kemi nivelin më të lartë të papunësisë që Shqipëria ka parë ndonjëherë qysh prej viteve 90. Si mund të jenë të lumtur shqiptarët kur nuk mund të sigurojnë të ardhmen e fëmijëve të tyre, nuk mund të sigurojnë ushqim, veshmbathje, shkollim, nuk arrin të mbrojnë dot ato nga rruga, nga krimi, nga e keqja. Do të kemi parasysh që se politika vjen dhe kthehet si tifozllëk. Nuk kam parë ndonjë tifoz futbolli që thotë se skuadra e tij nuk humbi se penalizoi arbitri. Të tërë ashtu thonë. Gënjejnë vetën. Zmallojnë defektet. Dhe qetësojnë që të vinë të shikojnë ndeshjen tjetër. E njëjta gjë ndodh edhe në rast se shoqëritë janë bërë tifoz partish. Gënjeshtra e politikanëve është ngjitse. Kur një politikan gënjen, të tjerët nuk mund të rinë duar kryq, pa bërë dhe ata të njëjtën gjë. Opozita, me kryedemokratin Basha, janë më të lirshëm për të mashtruar opinionin publik me deklaratat e tyre, pasi edhe vëmendja ndaj tyre është tepër e vogël. Ju e njihni cila është Beniata 3? Fare, nuk e di kush është fare. As e di se Beniata nuk përmend PD-n dhe PD-ja nuk ka asnjë lidhje me Beniatën. Gjatë vitit 2017, 12.960 subjekte falimentuan me një shpejtësi pra prej 1.080 biznesesh muaj, apo po të heqim të shtunat e tjerat, afërsisht 50 sipërmarrje biznese në ditë të mbyllura gjatë vitit që lanë pas. Në qoftë se shefi i opozitës gënjen për probleme që njerëzit e kuptojnë, dhe për faktin që këto gënjeshtra njëherë për njëherë nuk kanë lidhje me pushtetin, nuk e kuptoj se si mund ta mbajnë kryetar partie, apo se si mund ta votojnë në zgjedhjet e ardhshme. Unë besoj që fatkeqësia unë e madhe është që brumi i njerëzve të cilët kërkojnë të na përfaqësojnë, ata janë i njëjti brum. Domethënë, gjë që ndodh është që neve na duket gjithmonë që ai që është në opozitë është e keqja më e vogël. Por sa herë që ai vjen në pushtet, rikthehet një të keqja akoma më të madhe. Dhe keqja vetëm shtohet e shtohet e shtohet. Opinioni publik thotë këta janë gjithë njësoj. Dhe u mbet çdo shpresë alternative. Është e para, e dyta sjell një moment zhgënjimi me pushtetin e ardhshëm. Po opozitat zakonisht janë pjesë të njëjtës lojë ku pos mashtrove nuk e çfarë bën. Nganjëherë ato mashtrojnë për të ardhmen. Do të premtojnë që ne nuk do të jemi ata të vjetrit. Në fakt janë të njëjtët njerëz, janë të njëjtat parti, janë të njëjtat mënyra të organizimit. Shpeshherë ndodh që të bëhen edhe deklarata boshe nga opozita, të cilat nuk ke asnjë mënyrë se si ti vërtetosh nëse janë ose jo të sakta. Shërbimet inteligjente, duke përfshirë ato të vendeve partnere, e kanë kapur gavil Vangjush Dakon duke bërë pazare në telefon. Në këmbim të Dako ju premton kriminalëve tendera. Janë miliona euro
Ivan Gjushdako I ka përktuar kriminalëve. Problemi sotëm është që opozita ka nevojë të dali nga debati I fjalëve, nga debati që është një debat politik I cili mbyllet kush është hajdut, kush është I ndersh. Pothuajse të gjithë politikanët tanë gënjejnë, por në dallim me vendet demokratike, këtu në Shqipëri, politikani nuk ndërshkohet as me vot dhe as nuk demaskohet për mashtrimet e tij. Ky vendim përcakton afate për vlerësimin në mënyrë të përshpejtuar për banesat e dëmtuara rënd apo të shkatruara plotësisht dhe dëmshpërblimin e tyre në masën 100% nga buxheti I shtetit dhe kompania Bankers sipas marrëveshjes hidrokarbure me Ministrinë e Linjës, që është Ministria e Energjisë dhe Industrisë. Ky vendim përcakton afate për vlerësimin në mënyrë të përshpejtuar. Dhe asnjë nga platformit e mi nuk ka asnjë marrëdhënie shtetërore, pra nuk ka asnjë tender dhe asnjë marrëdhënie financiare shtetërore në 13 vitet përfshirës timin politik. Platformit e mi nuk ka kompani konsulenci. Dhe asnjë nga platformit e mi nuk ka asnjë marrëdhënie shtetërore, pra nuk ka asnjë tender. 1 milion njerëz në emigracion kemi quar ne. Kjo klasë politike. 100.000 vetëm të vit. Një qytet sa Elbasani po të doni. Zhduket çdo vit. Ikën në emigracion, pse ikën? Nuk ikën se është I varfër. Ikën se nuk ka drejtësi. Ikën se besojnë që ata që bëjnë më shumë dëm, ata nuk të shkojnë asnjëherë. Sa deputet tjerë janë larguar nga dekriminalizimi? Unë e di përgjigjen. 2 deputet të LSI-s, 2 deputet të PD-jus dhe asnjë deputet I Partisë Socialiste. Po fus këtu Arben Dokën, dekriminalizimi dhe në fund fare filtrit për të ardhmen. Por në raport me çfarë thuaj, që këtu janë 19 veta që do t'i kapi kjo. Ai pat sot të deklaronte pa pik turpi para shqiptarëve dhe para socialistëve. Nuk ka inkriminim. Ku janë 19 kriminalët? Ata që I ka prapahekurave sot, a nuk ishin deputetët që ky I solli Parlamenti Shqiptar për të gjakosur, dhunuar dhe kërcënuar fjalën e lirë dhe opozitën? Në 2015-ën, në krahasim me 2013-ën, shqiptarët shpenzuan për barna $70 milion më pak. Pra në këto dy produkte, pavarësisht nga konjunktura ndërkombëtare apo dyre të çmim, këto dy produkte shqiptarëve u kushtuan më pak $190 milion. Gënjeshtra tia u transmetuan popull. Populli ka bërtitur herën e parë, ura, faleminderit. Po në qofshon vetë për herën e dytë. Dhe më thot një të një, në çdo vend të botës ka gjykat, që të dënon me gjopë këtë mosisht nga të lëvizin prinjët. 4 vjetë Edi Ramës I pam, premtoi 300.000 vende pune dhe u larguan 400.000 qytetarë të Shqipërisë. Jemi këtu për t'i thënë që nuk kemi më nevojë për mashtrime, tani është koha për punë dhe punë ka vetëm me Partinë Demokratike, me Republikën e Re. Pati e tillë do të ishte, duhet të jepte dorëheqjen, duhet largohej, nuk duhet ishte pjesë e politikës, nuk duhet ishte ai përfaqësuar nga populli. Normalisht fati I këtij politikani në një vend serioz është ai që dihet, domethënë është një fund politik, është një lloj mënyre një fundi politik. Prokuroria e thotë që keni udhëtuar I shoqëruar me subjekte të tjera dyshuara si Ertan Habila. Ata nuk kanë udhëtuar kurrë në makinën time. Kurrë. Së bashku me ju, thotë kjo. Kurrë pra. Thashë themnaja e madhe e krijuar këtë ditë, ndoshta dhe jo pa faj, për atë që ndodh zakonisht në këtë vend. Dgjoj, ti mund të shkosh nëse ka regjistra për këto gjëra. Ti mund të shkosh në kapitenerinë e Durrësit. Jam shumë I gëzuar të konstatoj që vetëm në fazën e parë të fillimit punës Tirana Business Park do të jenë 1800 vendeve të punës të reja që krijohen përmes këtij investimi, që është një investim I konsiderueshëm që do të ketë
mbështetjen qoftë qeverisë, por edhe të Kuvendit të Shqipërisë. Ne nuk e kemi shumë të mirë raportin me të vërtetën, midis vërtetës dhe gënjeshtrës, si shoqëri. Por, përveç mashtrimeve, ndodh ndonjëherë që politikanët të bëjnë deklarata gjysmë të vërteta. Rasti më i përsëritur është ai i krahasimit, kur përdoret e kaluara e kundërshtarit për të gënjur opinionin publik. 13.000 ishin turistët e numëruar në vitin 2013 dhe 74.000 vitin e shkuar. E kujtinave dhe të hoteleve kemi 2 fishim. Kishim 34 midis hotele dhe kujtinat vogla dhe sot jemi afër 60-s. Pra, jemi në kushtet kur po përjetojmë një proces transformimi. E vërteta e hidhur është që në 5 vitet tuaja si ministre tarifat e universiteteve janë rritur. Për familjet shqiptare është bërë shumë e vështirë përballojnë kostot e studimit të fëmijëve të tyre. Ndërkohë që tarifat për universitete sot shkojnë nga 300.000 në 3 milion lekë të vjetra, ministria është përgjegjësia kryesore për këtë rritje. Ose ndodh kur ministrat thonë se kanë mbajtur premtimin e dhënë, por në fakt realiteti është tjetër gjë. Përpara sezonit do të përfundoj rruga hyrëse e Sarandës dhe ato vonesa kanë ardhur për shkak se nuk kanë qenë planifikuar fonde për vitin e kaluar, dhe gjë që janë marrë masat për buxhetin e këtij viti që ajo rrugë të përfundojë brenda majit të jetë funksionale me gjithë parametrat e duhur. Ajo që ndodh, besoj unë, është që të gjithë bashkë jemi pjesë të një teatri të madh. Pra luhet një farsë ku politikanët bëjnë sikur premtojnë, por në të vërtetë të gjithë dinë që premtimet janë të rreme dhe publiku e di që premtimet janë të rreme. Raporti midis të vërtetës dhe gënjeshtrës tek një politikan është i disbalancuar. Në politikën tonë fiton gjithmonë ai që gënjen në mënyrën më të suksesshme. Sot Shqipëria drejtohet nga 4-5 politikan dhe praktikisht ata mbajnë mbi supe peshën më të madhe të deklaratave të rreme ose të vërteta. Dje në Llakatun të Vlorës është gjetur një trup me kokë të prerë dhe nuk ka asnjë njoftim për këtë gjë. Është fshehur. Pra, shkrimi, kryemi, ty të ka hyrë në çdo institucion. Ne dëgjojmë pafundësisht se si kriminalë që janë në kërkim bëjnë sherrë nëpër klabe, apo jo? Një central nuklear i përbashkët është një avantazh shumë i madh për energjinë në vendet tona. Central nuklear i përbashkët është një avantazh shumë i madh për energjinë në vendet tona. E vërteta është se janë mbjellur me subvencionim mbi 2 milion rënj në 4 muaj sa asnjëherë pra. Dhe një gjysmë viti pothuajse gjysma e të gjitha rënjve të ullive që ekzistojnë në Shqipëri. Janë rreth 5 milion. Kapaciteti është shumë i madh. Në 100 vjetorin e linjës Nën Terezës të rikthejmë eshtrat dhe të mprehet në Shqipëri. Të negociatat dhe të negociojmë me qeverinë e Indisë dhe do të intensifikojmë gjatë këtij viti që po të jetë mundur në 100 vjetorin e linjës Nën Terezës. Në periudhën e qeverisë së PD-s, në çdo tender ka patur minimalisht 3 operatorë në garë, pra në çdo rast ka pasur garë. E dyta nuk ka fituar kurrë si oferta më e lartë, aq më pak 2.5 miliard lekë më e lartë, oferta më e lartë, siç është rasti me bulevardin e Vlorës. Politikanët që në spektrin tonë të faktoj pikale kanë dhënë deklarata më të gënjeshtërta ose më pak të vërteta janë kryeministri i Shqipërisë, zoti Edi Rama, që është edhe kryetari i Partisë Socialiste. Ai gjeneron më së shumti deklarata, duke qenë se edhe aktiviteti i tij politik është i tillë, por nuk mbetet pas edhe kryetari i Bashkisë së Tiranës, Erion Veliaj. Për mendimin tim mund të rendisnim, ku diun, Edi Ramën, Lulzim Bashën, Erion Veliaj. Këta janë personazhe të cilët nga që edhe u duhet të bëjnë më shumë propagandë, ka nevojë dhe të mashtrojnë në mënyrë më të shpesh, ku më të sofistikuar, ku më banale e kështu me radhë, mirë, po këta janë praktikisht. U ado puna, le them, u ado detyra plus talenti dhe personal që kanë. Gjithmonë në Shqipëri, ai që artikulon, ai që ka pushtetin, ai që bën propagandën ka qenë dhe vazhdon të jetë kryeminist. Do zgjedh vetëm një emër sepse mendoj që ky person e ka çuar mashtrimin publik
duke përdorur në mënyrën më mjeshtërore propagandën, duke blerë në mënyrë absolute të gjitha mediat. Dhe ky njeri është kryetari i Bashkisë Tiranës, zoti Veliaj. Ai premtoi ndërtime zero në Tiranë, ndërkohë që Tirana ka me dhjetra kulla që po ndërtohen më në qendër. Dhe kjo gjë ndodh në mes të mandatit. Nëse ne si qytetar nuk mbajmë shënim premtimet apo deklaratat e politikanëve dhe nuk u kërkojmë llogari, atëherë ata kanë të drejtë të na gënjejnë gjithmonë. E vërteta është në rënd, edhe pra të qetë thot, edhe pra të qetë i gjonë. Unë her pas here përmend një thënie të Bertolt Brechtit në një poezi të tij që thoshte vjen një ditë thoshte ku në vend që zgjedh populli pushtetarët, zgjedhin pushtetarët popullin. Edhe duke sikur ne avash po i afrohemi kësaj pike ku pushtetarët në mënyrë tërthort zgjedhin popullin, e pse e kushtojnë aq shumë popullin saqë në fakt kuptimi e marrin ku me hir e ku me pa hir votën e tyre. Dhe mbi të gjitha një premtim që mund ta bëjmë që tani nuk do vjedhim në mënyrë kaq flagrante sa që kanë bërë. Do vjedhim më bukur. Faleminderit Salci. Qna pasyri, hunda juaj ku nuk hyri, te i miri, te i ligu, te spiuni më i ndyri. Dallavera në parsyra, dallavera në pasar, dallavera me të huaj, dallavera me shqiptar. Vetëm dallavera dhe në dëm të këtij vendi që ju rriti, që ju ngriti, që ju ngopi, që ju dëndi.